Ky është parfum në televizionin Scar, është pikërisht vendi dhe hapësira ku arti shqiptar merr le të themi meritën e duhur, sepse gjen kohë të mjaftueshme për të prezantuar nga A në Z. E till do të jetë edhe prezantimi që do të kemi me Ballu me Maska në këtë titull. Prezantohet... Në rrasin se kapim pak të titulli Ballu me Maska, kryejmë idenë që kemi një party apo një fest, por nuk ka të bëjmë me këtë. Çfarë fshihet pas një maske? Këtë na e zbulon për parfum një super artist, sikurse Ilir Bala, i cili i pëlqen të njohë natyrën njerëzore dhe të luajë me tiparet e fytyrës. Hera herës një sy i stërmall, hera herës një buzë enorme, por që të gjitha këto janë një shfaqje e dukshme e personalitetit dhe karakterit të njerëzit. Janë plot 43 punime, të cilat qëndrojnë të varura në kalorin fab, për ato që ka dëshirë, pse jo, të bëj një shëtitje dhe të marri atë feeling, atë ndjenjen që jep vetë piktori, mundet të ketë një përqasje ndaj pikturave. Ngjyra të ndryshme, por më e rëndësishme sa e mirë, mesazhi me cilin Bala vjen. Çfarë fshihet mbrapa asaj maskës, ajo dy fytyrësia dhe hipokrizia që rëndon kaq shumë në shoqëri sot. Një artist sigurisht është shumë i ndjeshëm ndaj tyre, por unë njoftoj që të shihoni bashkëbisedimin, njëjtë sikurse unë kam shijuar. Nga cmimin e parë të portretet, unë kam marrë në kohën e pandemisë, karantines, njerëzit ishin gjithë shpërfytëru, nuk ishin më ata që ishin për para kësaj, ishin gjithë, bashkë me mua, ishin gjithë të friksum, dhe ajo që unë përveç shqetësimit njerëzore dhe frikës si krijesë njerëzore që unë ne përballim për një përball një bombardimi mediatik të një diçka që nuk dihet se çfarë ndodhim, ishim edhe në pozicionin që unë nuk mund ta devijoj pozicionin si artist në portretet e njerëzve, shifsha një lloj asimetrie të shpërfytyruar që buronte nga mrena dhe pasqyronin të në pamjen e jashtme që merrnin pamjen e një maske. Pastaj po çuditërisht filloja dhe mendova që lidhje me maskën dhe maska është një objekt shumë simbolik, ka simbolin mrena, maska ka një histori shumë të lashtë me njerëzimin, e ka gati është po aq sa njerëzimi, është objekt i parë që njerëzit e kanë shë objekt i parë vizual që e kanë kriju në shërbim vetvetes për të prezentuar ato që janë. Për shembull indianët e lashtë maskën e kanë pas si në shërbim për të qenë më të frikshëm gjatë dy luftimeve me kundërshtar. Për shembull i bënin sa më agresive, sa pra i ndihmonte për të qenë ata që ishin, qose në portret ishin të butë, mund të ishin mosha treja, nuk ngjallnin frikë përpara kundërshtarit, lindi nevoja të sajonin një maskë që të ishin kishe efekt psikologjik të frikshme. Pastaj maska është përdorur. Është pandesi elementi dashurisë. Shumë njerëz janë njohur në ballot me maska. Ndaj ka konotacione dhe këndvështrime. Pastaj themi në mesjet, maska është prapë prezent, maska është prezent, i ka ndihmuar njerëzit të lidhen, të dashurojnë, i ka ndihmuar dhe njerëzit venecianë për shembull natën u maskonin me maska kur riknin dashnorët që shkonin edhe flirton ose dashuronin, tradhtonin, i thënë, u ka shërbyer gjithmonë njerëzve për mos të qenë ata të vërtetë, për shembull, për të qenë dikush tjetër që mos të jetë të vërtetët. Pastaj çan do çuditërisht jo maska fizike, maska
e karakterit e njerëzve, mënyra se si sillin dyftërsit, është e pandashme vazhdimisht me shoqërinë. Dhe unë këtu dua të ndalem pak, Ilir, sepse kam shtypjen që këtu të flen shpirti i ty. Dhe kjo pjesa e dyftërsisë ose të patur dy personalitete. Të jesh artist është një gjë, por nga ana tjetër ju jeni njohës të mirë të natyrës njerëzore. Dini të lexoni mirë edhe pastër. Ndaj pyetja ime lidhet pikërisht me këtë. Ke dashur të ironizosh njerëzit që pëlqejnë të luhen në dy fytyrat e tyre, i prekur ndoshta nga ajo çfarë sheh dhe çfarë dëgjon në kërkim të të pastrës dhe të asaj gjës unike, të një fytyrësis, apo? Është shumë e vërtet, artisti e ka si mision, këshillin artisti e ka si mision edukimin, edhe një nga modelet më të suksesshme në historinë e njerëzimit është edukimi i masave nëpërmjet artit. Në qoftë se ne nuk bëjmë një lloj denoncimi, një lloj kritike me ironi të bardhë, ironi të mirë, jo ironi në sensin negativ që ofendon tjetrin, ne atëna misioni jonë është nuk është më shpirtëror, është një mision mekanik. Në sensin nuk e ke elementin shpirt edhe është shumë e qëllimshme, por shumë e sinqertë dhe vërtet mënyra se si ne kritikojmë ose sensibilizojmë ose ironizojmë në thojza me publikun, me një ves i cili ne nuk duhet me pas, duhet me hek. Dhe stili i të pikturuarit për të përcjellë këtë mesazh, unë kam një stil që ngjan stil feminor, sepse unë mendoj se në qovë se një diçka nuk e thu të vërtet si fëmija, atërna ajo do kesh kuptot dhe ti do kesh vetëm negativitet dhe ofendim këtë tjerë. Do duhet të ndalesha pak tek stili që ti përdorë, sepse është shumë e çuditshme. Gjatë kohës që unë studioja pikturën tënde, është imagjinate pastër, është surrealizëm, por që prirë të tregoj realizmin apo realitetin. Dhe kur bëhen bashkë këto të dyja, bëhet shumë konfuz, sepse ne shikojmë ngjyra që përplasen fuqishëm, ngjyra që ndoshta nuk i përkasin dhe të njëjtës natyrë, por që prapë bin me një mesazh atë mesazhin fëminor që ti e shpren në pikturat e tua, midis realizmit dhe surrealizmit apo imagjinatës. Piktura është nuk është gjitha imagjinat, piktura është diçka reale që do prek. Ke edhe një diçka që ti e grumullon figurativisht gjatë jetës përditshme dhe ajo vjen natyrshëm, vjen instinktivisht, del, sidomos ngjyrat janë instinktive, mbaret nga situata që unë mund të kem përjetu kur kam pikturu një mund, ose personi për balë mund të kenë qenë i tensionuar, mund të kenë qenë shumë agresiv dhe sigurisht edhe tonalitetet e ngjyrave nuk mund të jenë të zbehta, mund të jenë të ngjyrat e ngrohta, ngjyrat e fortë që tregojnë ashtu siç mbet portretin e vërtet kur dikush është agresiv ose kur dikush është emocional në bisedë. Ke luajtur me tipare të ndryshme të fytyrës? Dikon një sy më i madh, dikon ke luajtur me elementin e buzës që vjen estërmale apo enorme. Ke luajtur me tiparet. Në përgjithësi është e gjithë fytyra në komplekt me cilën të pëlqen të luash. Pse pikërisht ke qëndruar tek fytyra njerëzore, duke e atribuar më tej dhe maskën? Unë mendoj që asimetria në pikturën moderne është shumë e bukur. Të arrish të kuptosh dhe të shijosh bukurinë e asimetri është pak e vështirë për njerëzit që nuk e njohin pikturën. Dhe në qovë se një njëri është shumë i lexuar, një njëri e ka kultivu shijen e së të bukurës ke vetë vetja, arrin të kuptojnë edhe asimetrinë. Picasso ishte i pari që i tha njerëzimit që asimetria në portret është i bukur, po sa që është edhe simetria. Dhe në këtë pikë edhe unë jam dakord shumë me të madhin Picasso, në sensin që përdor një sy më të madh, tjetri është më i vogël, pra lëvizme tipare dhe karakterit e portreteve. Në rastin se ndalemi pak tek sipërfaqja apo tek mallësia e tablos në cilën ti ke pikturuar, kjo është një tjetër gjë që integron, sepse te kjo dhomë ku jemi, të gjitha ne përkasim të njëjtës mallësi. Kjo ndoshta nuk të përjashton
nga ajo mundësia për dëshira për të punuar në tablo që vinë më të minimizuara, më të vogla, apo në sëpërfaqe më të mëdha. Është vërtet, unë piktore në dimensionet të ndryshme, dimensionet të vogla, dimensionet mesatare dhe dimensionet të mëdha, rastësisht, jo rastësisht, të kjo sallë është menduar të ketë një të dimension për efekt kurimi, kur është kuruar nga kuratorët. Dhe unë ndjehem shumë mirë, po nuk përjetoj të njëjtën ndjesi të dimensionet, si ke dimensioni i vogël, si ke dimensioni i madhë. Dimensioni i vogël je më zoti i hapësirës, se kontrolon më kullaj, kur ti pastaj kalon të dimensioni i madhë, ndjesh më i qlirë, ke më formare, po ke më frikë, se nuk do jesh ai i njëti që e ke atë ndjenjën e frikës si do ta zotërojë në gjithë këtë hapësirë. Është kjo që e bash. Është po ta krahasojmë me një gjë tjetër, me pikturën, është sigur një futbollist është mësuar të lozin gjithmonë kalçeton, fusha të vogla dhe kur e nxjerrat në fushë të madhe. E pushton fusha dhe ja frika. E përjeton lirinë e madhe të fushës hapësirës, pa e pushton frika si do ta a ka mund formarrja ta përballoj gjithë fushën. Unë ngjyrën e shoh si ngjyra që të karakterizon si kontrollore. Unë nuk mendoj unë që unë do piktore me ngjyra të forta. Ato më vijnë instinktivisht, unë e kam mendu këtë dhe kjo pyetje që bën ti është një pyetje shumë interesante, më zhbosh shumë edhe nga vlerësit, më zhbosh shumë edhe nga ardhshtit, është shumë e vërtetë. Edhe nga miq ndoshta. Unë kam mendu si një njeri mediterrano, mendsi, si po ta thoj në anglisht, një njeri që jetoj në Mesdhe, në Mesdhe ka shumë diell, këtu ku jetoj ne, sidomos në Shqipëri. 10 vite, le të themi një dekadë. Dhe gjatë një dekade kuptohet që një artist përjeton cikle të ndryshme të krimtarisë së tij personale. Dhe Ilir Bala ka përshtypjen që ka pasur urje dhe ngritjet e veta. Ku qëndron momentalisht? Unë jam piktor modern, sigurisht, dhe ajo që unë ndërshon me kalimin e kohës janë teknikat që ti nuk të vjen ta prekësh më. Për shembull, në fillimet të sallat tjetër pikturat janë të 70% të hapësirës së pikturës dominon spatula, e fus spatulën si element, është çdo milimetër i të lajës i prekur me spatulë që të hanë shumë kohë, por që të bënd të ndjesh shumë mirë. Tani ky si orek, si dëshirë nuk më vjen më, më përshë ndjehë më mirë ke peneli. Kohë të fundit nuk e kam prek më spatulen, po jo vetëm penelin. Unë ka momente që e fërkoj bojen me dorë, nuk është, ka momente që fus penelin, ka momente që edhe me shumë objekte që në rrethoj, nuk jam një piktor kanonor që zbatoj ligje, kanunet, regula që du të punu këshu, du të kesh kavalet, unë s'kam së përdur kavalet fare në shpi që e ve si piktur, unë nga njëherë e punoj pikturën dhe të shtrirë në tokë, pas taj është e ve në bështesë, pra nuk është se unë në bujë gjona që më vinë natyrë shumë, nuk është se jam një piktori e kornizuar, një artisti cili zbatoj ligje, regullat, si që ka normalisht piktura klasike, piktura realiste.